për të shtuar, sepse vlerësoj që në tërsi gjërat janë kapur si që duhet, dhe sigurisht është një punë shumë e madhe, por unë do ngrija vetëm një çështje që lidhet me të ardhmen, dhe që ju e preket. Donë është pikrisht garantimi që ndërtimet, studimet që bëhen për sizmologjin, për geologjin e tjera, në të ardhmen të zbatohen kodet evropiane, gjitha këto që janë përmendur dhe janë debatuar shumë në përmedia. Sigur studimet për këtë ekzistojnë, qoftë në pikpamja sizmologjike apo geologjike, dhe vlerësoj që këtë detyrë mund ta marrë Akademia e Shkencave, sepse ka shumë iniciativa, ne jemi gati të luajmë rolin e koordinatorit, pra organizuesit, atje të ngrëmë dhe një strukturë pra nesh të përkohshme, ndërkohë jemi konsultuar edhe me fakultetin përkatës, institutin, jemi konsultuar edhe me qëndrat dhe akademit rajonale për të bërë qofë dhe një konferencë rajonale për këtë çështje. Por kryesorja është pikrisht që të saksohen harta sizmologjike që do përdoren për të ardhmen, për ndërtimet, jo vetëm këto që lidhe me rindërtimin tani, por me tërë perspektivën, sepse Shqipëria rezulton, do më thënë, që është një zonë me mesatare sizmologjike, por me gjithatë me një risk të lartë, pra si që zonë e Tursit, për zonë e Korçës, për zonë e Shkodra, Vlora, pra në tërsi janë disa vatra, ku rrezik shmëria është deri në 9 balë, pra si tërmeti që Sapora. Kështu që për të tëra këto, që në perspektivë, mos të ndodhemi para befasive të tila në aspektin e përgjithshëm, sigurisht janë deficitet të viteve të tëra, vlerësoj që ne mund të kryejmë këtë rol dhe së bashku me institutet, pra universitetet, së bashku me qëndrat dhe akademit e rajonit edhe me fakultetin përkatës të geologjisë dhe institutin përkatës. Mendoj që është një detyrë sigurisht e rëndësishme, sepse kjo kërkon jo vetëm studimet, por kërkon pastaj edhe një sër aktesh. Pra krahas ligjit që do bëhet për ndërtimin, duhet shoqëruar dhe me ligjet e nën ligje, akte nën ligjore, për të detyruar që ndërtimet në Shqipëri, këto tutje të janë gjithmonë të garantuara, pavarësisht çfarë lloj materiale do përdoren apo ku ndërtohet, konform rrezikshmërisë që kanë zonat.